Përshëndetje dhe mirë se vini në podcastin tim Në dritë mbi mendje. Ky nuk është thjesht një podcast. Ky është një udhëtim, një eksplorim i thellë në botën e mendjes, emocioneve dhe forcës së brendshme që secili prej nesh ka, por ndoshta nuk e ka zbuluar ende. Përgjatë këtij udhëtimi do të flasim me ekspert, njerëz suksesi dhe nga ata që kanë arritur ndryshime të mëdha në jetën e tyre. Do të mësojmë si funksionon mendja jonë, si të ndryshojmë besimet kufizuese, si të krijojmë marrëdhënie më të shëndetshme, si të balancojmë emocionet dhe të jetojmë me më shumë vetëdije dhe qetësi. Nëse ke ndjerë ndonjëherë se ka diçka më shumë përtej rutinës së përditshme, nëse ke kërkuar përgjigje mbi veten tënde dhe mbi mënyrën si mund të ndërtosh një jetë më të plotë, atëherë je në vendin e duhur.